Në dobitë e jetesës së fëmijëve dhe të ardhmes së përbashkët, askush të mos qëndrojë indiferent përballë emergjencës së ndryshimeve klimatike. Kështu shkruajti presidenti i Republikës Bajram Begaj në ditën ndërkombëtare të tokës, me anë të një mesazhi në rrjetet sociale. Mëtej presidenti Begaj thekson se çdo hap i vogël drejt zgjidhjeve të qëndrueshme është një hap i madh për shëndetin e planetit, bashkë kundër plastikës për një të ardhme më të pastër. Qëllimi i ditës ndërkombëtare të tokës është angazhimi të gjithë njerëzve anëmban botës në mbrojtje të saj nga ndotja dhe ndryshimet klimatike. Dita ndërkombëtare e tokës daton që në 1970-ën, ku më 22 prill aso kohë në SBA u mbajt manifestimi parë më i madh ekologjik i këtij lloji, prej nga edhe doli ideja për shpalljen e kësaj date si ditë ndërkombëtare. Vitet e fundit gjithnjë më shumë është ngritur shqetësimi se mbar bota po kërcënohet nga ndryshimet klimatike, ndaj duhet edhe më shumë vëmendje.